Prokuroria greke ka firmosur fletarrestet për 8 nga 14 gardianat e burgut të Nigritës, të cilët akuzohen si përgjegjës për vdekjen e Ilia Karelit. Mediat greke theksojnë se prokurori i çështjes ka ngritur 3 akuza kundër institucioneve përgjegjëse, por edhe personave të veçantë. Padit kanë të bëjnë me torturë ndaj personit, torturë me pasojë vdekjen dhe dhunë rënd fizike. Sipas hetimeve, përgjegjësia bie mbi burgun e Nigritës dhe Malandrinos, si dhe komisariatit të policisë së Serës. Çështja fillon të sqarohet pas dëshmisë së një zyrtari në burgun e Nigritës, i cili ka rrëfyer të gjithë ngjarjen. Hetimet janë përqendruar në këtë burg pasi dyshohet se pikërisht në ambientet e tij është rrahur brutalisht i burgosuri shqiptar Ilia Kareli. Mediat greke ndërsa citojnë burime nga prokuroria bën me dije se dyshohet se kanë qenë gardianët e burgut të Nigritës, ata të cilët janë hakmarrë ndaj vrasjes së oficerit të burgut Yorgos Tsironis me 25 mars në burgun e Malandrinos. Megjithatë, hetimet do të ketë ndaj punonjësve të burgut të Malandrinos dhe komisariatit të policisë së Serës dhe për oficerët që shoqëruan Karelin drejt burgut të Nigritës. Ndërkohë, drejtori i këtij burgu, Antoni Stabulis, është shprehur se kushdo që është fajtor për vdekjen e Karelit do ta paguajë. Edhe mediat greke po e konsiderojnë këtë burg si Guantanamo greke dhe tashmë ka nisur të denoncohen në media disa raste të tjera dhune në këtë burg. Në disa emisione televizive në Greqi, të burgosur kanë dëshmuar dhunën barbare që ushtrohet në burgun e Nigritës. Një i moshuar ish i burgosur në Nigrita tha në një emision televiziv: "Atje të burgosurit i vinin poshtë dhe i rrinin brutalisht. Kam parë njerëz që dilnin me shenja të nxira. Atë djalë e vranë në Nigrita, atje të kalbin në dru dhe të hidhin në qeli, atje ndodhin çmendurira, tortura nga më të egrat, prandaj nuk mund të dalë asnjëri." Duket se 42 vjeçari Fieraki ishte premtuar nga autoritetet e burgut për t'i dhënë leje, por kjo nuk ndodhi. Në faqen e tij në Facebook me emrin Detikume ka disa foto në burg. Ilia Kareli ka postuar rreth një vit më parë një foto të nënës së tij ndërsa shkruan se po ja marrin shpirtin pak e nga pak. Ai drejtohet me këtë mesazh një kushëririt të tij. Aman ore kusho, po ma marrin shpirtin, një çike nga një çik. As dhe vet nuk e di kur do vete, po e gënjej, si nënën edhe veten. Jo sot, po nesër, jo këtë muaj, po muajin tjetër. Mesazhi tregon se Ilia Kareli ka pasur shpresë nga autoritetet e burgut se mund të merrte lejë që një vit më parë për të qenë pranë nënës së tij për disa ditë. Madje mediat greke kanë shkruar se ai kishte dhënë mijëra euro pikërisht gardianit që vrau për t'i mundësuar lejen.